Të nderuar shikues, përshëndetje, po nisim Fakte Plus. Përfaqësues të institucioneve lokale të pushtetit, shoqatave të luftës, familjar të dëshmorëve dhe qytetar kanë bërë sot homazhe dhe kanë vendosur buqeta me lule në varrezat e dëshmorëve të UÇK-s në Ferizaj. Kështu kanë kujtuar sakrificën e brezave, duke thënë se liria që po e gëzojmë lidhet me emrin e dëshmorëve të kombit. Me homazhe tek varrezat e dëshmorëve, ka nisur sot edhe manifestime të tjera për nder të 28 nëntorit, ditës së shqiptarëve. Përfaqësues të institucioneve, shoqatave të luftës së UÇK-s dhe qytetarë të shumë kanë bërë sot homazhe në varrezat e dëshmorëve të kombit. Ky aktivitet që lidhet me shënimin e 28 nëntorit, ditës së flamurit dhe 105 vjetorit të shtetit shqiptar, ka shënuar edhe nisjen e manifestimeve tjera të shënimit të kësaj date me rëndësi historike. Fillimisht buqeta me lule janë vendosur në shtatorët e komandantëve të shquar të UÇK-s Recep Bistimi, Ahmet Kaçiku, Afrim Kalanica e Naim Beka, për të vazhduar më pastaj edhe me homazhe tek varrezat e dëshmorëve. Kryetari aktual i Ferizajt Muharrem Sfarqa dhe ai i posaçgjedhur Maliu kanë vlerësuar se kjo ditë na rikthen në kujtesën e lavdishme të historisë dhe shënon një moment reflektimi për të arriturat tona. Sot është njëra nga datat më të rëndësishme të historisë sonë kombëtare dhe manifestimi i shënimit të këtij evenimenti të rëndësishëm, të kësaj date të rëndësishme në një përvjetor që shënon 105 vjet pavarësisë, në këtë mënyrë përmes nderimit të heronjve dhe dëshmorëve, pavarësisht se cilës periudhë i përkasin, mendoj që është një simbol i përkujdesjes ndaj gjithë atyre heronjve dhe dëshmorëve të cilët kanë punuar me përkushtim deri në sakrificë për lirinë kombëtare dhe për shtetin e shqiptarëve, pavarësisht në cilën periudhë, pavarësisht për cilët heronj është fjala, për ata që janë në librat e historisë, për ata që i njeh historia, për ata që tashmë janë në legjend, janë në gojdhëna, janë në rapsodi kombëtare, në këngë popullore e tjera, deri në aktin më të lartë kështu të luftës së fundit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, që tregon për një vazhdimsi historike të luftës së shqiptarëve për liri, pavarësi dhe demokraci, dhe mendoj që dashurinë ndaj shtetit, ndaj atë dheut mund ta manifestojmë secilin në mënyrat e veta. Ndër të parat është që të punojmë në respektimin e akteve më të larta të shtetit, siç janë ligjet më të larta, kushtetutat e vendit, por po ashtu edhe të punojmë për realizimin e programeve qeverise, për të cilat është tepër e rëndësishme, nga që ka qenë edhe përpjekje e gjithë atyre që brenda shtetit të bëjmë të pamundurën për të krijuar një mirëqenie ekonomike dhe sociale për gjeneratat. Po sot është dita më e madhe e kombit shqiptar, është sot dita kur me pietet të lartë duhet të kujtojmë të gjithë terrenet në të gjitha periudhat e historisë sonë. Është dita kur kujtojmë nëntorin e Skënderbeut, është dita kur kujtojmë nëntorin e Ismail Qemanit, është dita kur kujtojmë nëntorin e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe të Adem Jasharit, është dita pra ku duhet të respektojmë gjithë ato flime që ne sot të festojmë të lirë. Pra sot përulemi para lartësisë së herojve dhe dëshmorëve të kombit. Por sot është dita ku ne duhet të zotohemi që të punojmë dhe të angazhohemi për kombin, të angazhohemi për punët, detyrat publike që ne i kemi. Sepse duhet përulemi para lartësisë, por njëkohësisht edhe duhet zotohemi për punët dhe angazhimit. Le të më lejohet që në emër të këtyre flimeve, në emër të kësaj sakrifice dhe në emër të kësaj përulje, të uroj gjithë qytetarët e komunës Ferizajt për 28 nëntor. Se kjo ditë duhet të kujtojë qendresën historike të brezave, e ka thënë edhe kryetari i degës së organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Rafi Sejdiu. Ai ka thënë se në këto momente duhet më shumë reflektim drejt së ndërtimit të amanetit të dëshmorëve për bashkim. Festa e 28 nëntorit është një festë e rëndësisë të veçantë, jo vetëm për neve në Kosovë, por për gjithë shqiptarët kudo që janë. Ne veteranët e organizatës të luftës jemi shumë me emocione për këtë ditë, pasi që në mesin tonë nuk janë ato të cilët bën maksimumin që ne sot të festojmë të lirë. Pra, ne për këtë festë jemi edhe të gëzuar, pasi që dy qeverit dje nënshkruan 12 marrëveshje bashkëpunimi. Këto marrëveshje padyshim do të ofrojnë shtetin e Kosovës dhe Shqipërisë. E ky ofrim në të ardhmen do të lehtëson bashkimin e këtyre dy shteteve. Natyrisht që për këtë bashkim kanë luftuar dhe kanë pas ideale të gjithë këto dëshmorë që sot ne po bëjmë vizitat e varrezat e tyre.
Për dallim nga hera tjera, spektri politik i komunës është parë sot më i bashkuar në homazhe. Me një manifestim në fshatin Gashk është zbuluar sot shtatorja dëshmorit të kombit Imri Halilit. Me këtë rast folësit me pietet kanë kujtuar jetën dhe veprën e dëshmorit, duke thënë se ajo do t'jetë udhërëfyese për brezat që do t'vinë. Shpalosja e kësaj shtatore është bërë në ditën më të bekuar të kombit 28 nëntorit, me të cilën edhe lidhen shumë festa të tjera me rëndësi në historinë e popullit shqiptar. Dëshmori i kombit Imri Halili i është kthyer sot vendlindjes së tij Gaçkës i skalitur në bronz. Shpalosja e shtatorës së tij është bërë në pranitë e familjarëve, shokëve e bashkëpunëtorëve. Me këtë rast edhe një herë shpolur me pietet për jetën dhe veprën e tij. E ky manifestim është organizuar në ditën më të bekuar të kombit 28 nëntorin, me të cilën edhe lidhen shumë festa me rëndësi. Imriu atkoh kreu disa detyra me disiplinë të lartë ushtarake në brigadën e 6. Mori pjesë në shumë betejë. Dhe me 5 maj të vitit 1999 ra heroikisht në vijën e frontit në fshatin Jezert. Andaj sot, në vigjilit e festës së flamurit, shpalosim shtatorën dëshmorit, sepse duke ndëruar dëshmorët, kujtojmë të kaluarën tonë të lavdishme dhe ndërtojmë një tharme të sigurt për vendin tonë, ashtu si që dashtën 2961 dëshmorët e rënë për lirinë e Kosovës. Dëshmori i kombit Imri Halili vjen nga një familje patriotike e Gaçkës. Ai mbaroi shkollën fillore në Gaçkë dhe të mesme në Ferizaj me sukses shembullor. Ai vazhdoi studimet si student shembullor në Fakultetin e Mjekësisë Prishtinë deri në vitin e 3, kur i braktisi ato për të bashkuar me djemt dhe vajzat më të mira të kombit tonë në radhët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Imriu dha kontributin e tij luftarak dhe ushtarak në radhët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në betejat e Gremës, Burnikut dhe Jezercit. Ai luftoi ballë për ballë me forcat serbe dhe me 5 maj 1999 ra heroikisht për të mos vdekur kurrë në luftën për mbrojtjen e territorit të zonës operative të Neredimës në kuadër të brigadës 161 Ahmet Kaçiku në pikën 3 në prorok të Jezercit. Askush dhe asnjë fjalim nuk mund të përshkruajë jetën dhe veprën e një dëshmori. Ata jetën e tyre e shënuan me gjakun e tyre duke na folur ne lirinë. Kjo ditë e shënuar në historinë e kombit u tha se na rikthen në etapat më të lavdishme të historisë sonë. Kryetari i degës së organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Rafi Sediu ka thënë se edhe dëshmori Imri Halili me gjakun e dellur për liri është bërë pjesë e historisë më të lavdishme të kombit shqiptar, duke bërë thirrje që shembull në fshatit Gashta ndjekin edhe fshatra të tjerë. Sediu ka shtuar se vetëm kështu kryhet një pjesë e obligimit ndaj dëshmorëve. Jo rastisht sot Gaçka po zbulon këtë lapidor, këtë shtatore. Pro sot është dita kur ushtria shërimtare e Kosovës dul publikisht, hoqi moskat dhe tha je ku jemi ne. Pro gjithashtu sot është 105 vjetori i pavarësisë Kosovës, që të ne njëhet si për vjetori i ngritjes së flamurit. Gjithashtu kisha thonë sot është një ditë mjaft e veçantë për ne, po veçanërisht për veteranët e ushtrisë shërimtare të Kosovës, pasi që dje unë shkruan 12 marrëveshje bashkëpunimi në mes qeverisë Kosovës dhe qeverisë Shqipërisë. Pra, këto marrëveshje do të afrojnë shumë shtetin e Kosovës me shtetin e Shqipërisë. E padyshim, ky ofrim në të ardhmen do të lehtëson bashkimin e tyre. Bashkimi ka qenë synim dhe ideal i gjithë ushtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Pra, ka qenë edhe ideal i dëshmorit Imri Halili. Qendresa heroike e popullit ton është e lidhur ngushtë edhe me emrin e ushtrisë shërimtare të Kosovës, pjesës së cilës deri në rendje ishte edhe Imriu, ka thënë ish-komandanti i nënzonës operative të Nerodimës, general Imri Lazi. Ka shtuar se Gaçka duhet të jetë më krenare se kur, nga se nga këtu do të kujtohet këtë kjo sakrificë sublime. Secili prej neve në kujtesën tonë e dim se dikur në Kosovë nuk mund të festonim shlirë ditën e flamurit. Po sot fal gjakut, sakrificës të gjithë të rënve për liri, fal gjakut të imaletve, fal sakrificës së popullit dhe martirëve që rënë, kemi arritur që të shpalosmi edhe shtatorën e dëshmorit Imri Halili. Prandaj, Gaçka sot
do të jetë më krenar se kur. Nga shtati i Mreja Lilit gjithmonë do të përkujtoni jo vetëm brezat e tashëm, po dhe tashëm do të tregojnë historien e sakrificës, mbështetjes dhe luftës për çlirim dhe për pavarësinë e Kosovës. Në emër të familjes, të pranishmit i ka përshëndetur babai i dëshmorit Habit Halili, ai ka kërkuar unitet në këto ditë reflektimi për kujtesën historike. Unë dola këtu për të gjithë që jeni orë keni bë mundin, ju falenderoj shumë, mas pari kryetorin, pra dhe shokët e tij, edhe kryetorin e veteranëve të luftës, e gjithë që jeni të pranishëm këtu, gjithë ta musafir, po sa është fshatin tim, ashtu edhe shokët e Imriut, të cilët e bënën mundin shumë punun edhe në deri këtu. Dhosh Zoti që asë një herë sofra tona mos thjesin thot, se vujtën që kemi pas na, e din gjithë populli i Kosovës, pra lavdiu qoftë gjithë ata që u mundun e erdhën deri këtu. Imri Halili deri në rënje ishte pjesëtar i UÇK-s së zonës operative të Nerodimës, ai ra heroikisht me 5 maj të vitit 1999 në përballje me forca serbe. Ishte student i dalluar i Fakultetit të Mjekësisë. Emrin e tij e mban me plot sukses shkolla fillore e mesme e ulët e këtij fshati, nxënësit e së cilës para të pranishmëve dhanë një program të pastër kulturo-artistik. Edhe në fshatin Pleshin të komunës së Ferizajt u bë zbulimi i 3 pllakave përkujtimore në bazat strehuese kalimtare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Familja Hoxha, Beka Ibrahimi, u tha se në pranverën e vitit 98 ishin edhe pikajt e vënjës së kontakteve me bashkëluftëtarët. Me këtë rast u theksua se Pleshina ulët dhe ajo e përme. Ishin ndër bazat kryesore të UÇK-s në pranverën e vitit 1998. Për nder të festës së 28 nëntori ditës së flamurit kombëtar, sot në fshatin Pleshin u bë zbulimi i 3 pllakave përkujtimore në baza strehuese kalimtare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pjesë e zbulimit të këtyre pllakave ishte edhe kryetari i sapo zgjedhur i komunës së Ferizajt Agim Aliu, përfaqësues të organizatave të dalë nga lufta, veteran të luftës e banor të kësaj ane. Njëra ndër bazat strehuese të UÇK-s ishte edhe shtëpia e familjes Hoxha nga Pleshina. Ish komandanti i zonës operative të Nerodimës Imri Lazi foli për ditët e kaluara në këtë bazë. Me këtë rast familja Hoxha uroi gjithë popullin shqiptar për ditën e flamurit. Në shaj respekti për këtë ditë të madhe, siç është dita e 28 nëntorit, ditë ku janë shënuar shumë ngjarje, shumë të ngjarje të mëdha historike, po edhe një ditë ku janë bërë sakrifica të mëdha, ne në shaj respekti të thellë për të gjithë familjarët dhe pasi që shtëpitë e qytetarëve kanë qenë edhe kazermat tona. Shpeshherë na është bërë pyetje se ku kemi ndajt ne kemi ndajt në shtëpitë e popullit. Prandaj në shaj kujtimi dhe respekti për të gjitha ato familje që kanë hapë dyert dhe na kanë strehuar si ushtri shqiptare, qoftë edhe në kohën e msheft, kur atëherë nuk kemi qenë publik, ne kemi shpalos këtë plak për të kujtuar të tashmës, të arshmës dhe brezat që ta dinë se ne po lejmë gjurmë. E këto gjurmë në historinë tonë të re asnjëherë nuk do të shlyhen. Në emër të familjes Hoxha ju përshëndes dhe ju uroj ditën e flamurit. Faleminderit. Zbulimi i pllakës përkujtimore u bë edhe tek shtëpia e familjes së dëshmorit të kombit Naim Beka në fshatin Pleshin të Ulët. Në emër të kësaj familjeje foli Advan Beka, i cili falenderoi të gjithë ata luftarë që nuk po i harrojnë për asnjë ditë shokët e idealit. Pleshina Ulët dhe Pleshina Epër kanë qenë një ndër bazat kryesore në pranverën e vitit 98, po unë dua para juve, para gjithë bashkëluftëtarëve, t'ju spjegoj moment babait të dëshmorit, herojit Naim Beka, pra një burr shumë bujar, një burr shumë trim, po edhe që ka qenë nipi i tij. Naim Beka një ndër ushtarët e parë
të ushtrisë shërimtare të Kosovës në këtë zonë, i cili nuk është i panjohur për ne. Është i njohur jashtëzakonisht shumë me trimërinë, me bururin, me sakrificën dhe guximin që ka pas dhe ka shfaq gjatë gjithë periudhës së luftës. Prandaj, në shaj mirënjohje, me një respekt të thellë për familjen e dëshmorit, edhe për babajin e herojit Sherif Beka, ne kemi shpalos këtë pllakë për kujtimore që ishte një bazë strehuse gjatë gjithë kohës. Në emër të familjes ju falenderoj përzemërsisht për organizimin e vendosjes kësaj pllake, respekt për gjitha familjet që kanë kontribu për ushtrinë çlirimtare, respekt edhe për gjithë juve shokëve të idealit që s'po i harroni dhe po i nderoni. Faleminderit shumë. Bazë strehuese për UÇK në këtë fshat ishte edhe familja Brahimi, po nga fshati Pleshin. E në emër të kësaj familje foli Ilmi Ibrahimi. Nga këtu ish komandanti i zonës operative të nerodimës Imre Ilazi shkëputi kujtime nga ditët kur edhe kishin qëndruar në shtëpinë e familjes Brahimi. Një ndër shtëpit ka qenë edhe shtëpia e Ilmi Ibrahimit. Ne atëherë kemi vendosur edhe një emër Krali e qunim në atë kohë, zbashku me herojin Naim Beka kemi kaluar kohë në shtëpitë e tij, po dhe shumë ushtarë tjerë, edhe du të them se togu i parë i ushtrisë shërimtare që është nisë për nga Gremja, ne kemi kaluar edhe një natë pikrisht në këtë shtëpi këto. E themi se kanë kryer një obligim kombëtar të gjitha ato familje që neve na kanë strehu. Dhe në shajt të këtij respekti kemi shpalos këtë pllakë për kujtimore ku do të kujtohen brez pas brezi për kontributin dhe sakrificën, luftën që kanë bërë këto familje. Përshëndetje për të gjithë pjesëmarrës, sidomos generali, se ky i tha të gjitha shka të thujmë, unë e vishë i falenderoj, edhe jo uroj të gjithëve 28 nëndorin, edhe uroj ushtrinë çlirimtare të Kosovës, e gjithat mirat, faleminderit shumë, për na i keni jeshu shtëpillat, na i keni jeshu lagjet, na i keni jeshu Pleshinën. Faleminderit shumë. Zbulimi i pllakave për kujtimore në bazat strehuese të ushtrisë çlirimtare të Kosovës mësohet se u bën në organizimin e organizatave të dala nga lufta e UÇK-s në Ferizaj. Të nderuar shikues, kaq kishim për sonte. Redaksia e televizionit Liria ju uron gëzuar 28 nëntorin. Mirupafshim.